Nuk ndalit me këtë mekten në pritje vartë në tjetë sceneri. Close range me sti dhe kundërshtari di që tashmë humbët kjo duel nga sceneri Andrix në flatrën Jay Zarr në Rigon. Këtë jemi vetëm në save, por këtë e portë së njoftë të këtë scout të gjenci që nuk i lejot të vazhdoj lojen më tutje gjenci. Pozitën e Leather qëndron tashmë Sinqja jonë. Jay Zarr në short. Do të vazhdoj Sinqja tentoj për këtë Ninja Diffuse. A do të realizot kjo Ninja nga Sinopsi? Sino!